Për të fjetur gjumë ka ardhur ky BMW-ja, BMW-ja. Thot na një fjalor të pesë fjalë, aq sa, aq sa ka, se çfarë do të bëj i shkreti tash, aq ka, aq ka, aq do bëj. Nuk ka faj, nuk ke faj, të kuptojmë ne. Të kuptojmë, të puth këmbën? Kejsi, ndiz mikrofonin. Më mirë maja fikse. Gjithsesi. Po në. Unë, ja pra, për këtë e kisha fjalën, kaq di. Po kaq di, kaq bëj. Shiko, diferenca e vetme ime me ju dhe një pjesë sidomos ty, është që unë jam një lloj si këtu brenda dhe jashtë, nuk dal të flas me moral, nuk dal të flas si radio, nuk dal të flas si gazetë, nuk dal të flas si artist. Kjo tregon dhe më shumë. Unë nuk jam një person as i famshëm. Kjo tregon dhe më shumë. As nuk marr vesh nga bota e televizionit. Po, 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 këtë të dëgjojmë tek Përputhen e ty. Jo s'kam rrjet social, jo andej po këtej, po po t'ishe kështu kishe ik ti, s'drije zhvilloje historinë këtu në Big Brother. As dhëmbët nuk i kam fallco, as reklamë furça dhëmbësh nuk bëj. Kështu që të paktën ça kam e kam timen, ça kam e kam.